Tre familjes sa vlazen i ka pas e motra e... Dhe ti katër ti u konë, a dhemi. A dhemi, maj pari u konë Seferi e u konë Zeneli, me tjetër në onë. To anë i u dekaja e ka morën bine kurë celacet e ka morë. Nona a dhemi qërife bile ka pas emnin e me ato i ka pas a dhemin edhe a dhemin. Ta të dyjnë konë me qatë celacet e në konë. Azemi o konë maj madhe, ja? Maj madhe se Ademi? Po, maj madhe se Ademi. Një mëtër ka pasë në Radishev, ju ka prej edhe aja. Ja kanë prej në klesyrë, që të nonën e mëtërën, një fmije. E prej fmive, fmive a ka pasë Azemi fmi? Ja, nuk ka. Njo, një qikë e kalonë. Azemin e ka emnin, qikë e Azemit. Edhe është gjallë sëtë? Gjallë, ose du konën... Kur ja kanë marrua vorin aty, që ja ujdete nuk onë këtu, veç atë qik i kalon. Flitet në bobot se i ka pas a zemi dikushtot një gru, dy gra, tri gra. Tri ka pas, vëllë. Tri ka pas. Shotën tretën? Jo, shotën e para u konë. To një u konë zoja e këstërtit u konë. Edhe një u ka pas për Libovici. A të kujtonë kështu bashkëluftarët matë ngusht Azemit? Shok, i ka pasën Azemi, ka pasën Zenel në ikanit, u konë Beg Galita, u konën, u konë Gjem Tërnati, u konën Hazirama i Vitakut, u konën Shaba Mangjëlle, këta Talitit Bajramit, 3-4 në konë, u konë Salih i Kosumit, u konë Gjeledin, u konë edhe Tërnafti në konë, Ahmet Tërnafti, Selim Tërnafti, Jetula Këpriva, Isku Shotani, edhe Bajram Tërnafti, a i mu vra Bajramit, ke vra. A konë edhe një popova të? Edhe kjoj popova si Hysi. Hysi popova, u ardhën, Hysi ishkon haps, unë e qëshëdi, ishkon haps edhe vjen të Azemi. Kur vjen të Azemi, Azemi e qënë këtu me të... Të një sinon e jo i kanit në bujtë, shkon aty edhe e ndzanë, se i shkon ardhë me shku me Azemin aji. Mirë për të një ndzun i deka, qatë në të rrathumë, atë në të uardhë, atë në të rrathumë edhe u vrahë. Vorin aty e ka, aty jenë tre të kosurë, gjenazë janë aty, veç jenë asirë se jenë tre të kosurë. Tri ditë ka nejten, mi dhe e. Ata 30 e kusur që po thua, a jonë konë që ata që kanë qëllu në kullë të Azemit, jo, e për retha... Jo, në kullë të Azemit, pak jenë qëllu atë natë, si në qëllu atë 4-5, 3-4, atë natë.